Apeli rikthen në qeli ish deputetin socialist Blako i akuzuar për aferet e incineratorit të Fierit i vun prangat në gjykat pas një muaj në shtëpi. Kryeministri dhe ligjvënësit opozitar Arsenal etiketime shfyese në parlament gjatë debatit për portin e Durrësit nga akuzat për rrugë laruse deri tek degradimi figurave. Sundim ligji me detyrim, Kurti shpreti vendosur të vijojë strategjinë e tij për veriun e vendit pavarësisht tensioneve dhe kritikave nga ndërkombëtarët. Demokratët e Republikanët ndahen në Senat, ndahen në teht të thikës për kontrollin, por për Ukrainën janë të unifikuar. Ndima është e palëkundur. Nderuar shikues, mirë se vini në këtë edicion informativ, jemi drejt për së drejti në Radio Televizionin Ora. Apeli rikthen në qeli ish deputetin socialist Alqi Blako i akuzuar për aferat e incineratorit të Fierit. I arrestuar në fakt që në datën një shkurt, ai përfitoi një muaj të vetëm liri me vendim të gjykatës së posaçme, por apeli me kërkesë të SPAK ja ka hequr këtë lehtësi. Nga shtëpia në gjykat dhe nga gjykata në qeli. Liria e Alqi Blakos zgjati pak për të 34 ditë, por mjaftueshëm për apelin që ta rikthente në burg për incineratorin e Fierit. Të mërkurën e 9 nëntorit ish deputetit socialist i vun prangat në salën e gjyqit. Me kërkesë të SPAK-ut, gjykata e apelit rrëzoi vendimin e 6-tetorit të marrë nga gjykata e posaçme, e cila e liroi Blakon. Nga arrest shtëpie, gjyqtarja Ilirian Aldashi vendosi arrest me burg, duke mos marrë parasysh këtë herë atë që gjykata e posaçme renditi si arsye për ta lënë në shtëpi, kujdesin për tre fëmijët e mitur pas gjendjes së rënduar të familjes së tij. Avokati Sokol Aziza i tha se nuk priste rikthimin e ish-deputetit në burg, ndërsa njoftoi se këtë çështje do ta çojë në gjykatën e lartë. E vërteta është që në këtë vend, në këtë gjykat, është kthyer një fabul popullore e ipsit të brava dhe zbritse të brava. Gjykata është ka parë mbajti qëndrim normal, dhe gjykata apelit mbajti qëndrim, cili nuk e ka arsyetuar akoma. Alqi Blako nuk përbën rrezik për prishjen e prova. Ajo që s'kuptohet edhe këne është që arresti në shtëpi dhe arresti në burg janë e njëjta gjë. Ish deputeti akuzohet për korrupsion dhe shpërdorim detyre në kohën kur ishte sekretari i përgjithshëm i Ministrisë të Mjedisit. Sipas SPAK-ut, ai ka falsifikuar dokumente shpronësimi të tokës mbi cilën do ndërtohej incineratori Fierit, e këto dokumente false ju paraqitën qeverisë. Po ashtu ai akuzohet se ka favorizuar shoqërinë përfituese të koncesionit në këmbim të përfitimeve prej afro 150.000 dollarë dhe se ka favorizuar biznesmenin Klodian Zoto për ndërtimin e incineratorit. Gjatë seancave gjyqësore, Blako ka thënë se nuk ka pasur rol vendimarrës në Ministrinë e Mjedisit, por vetëm ka përcjellë shkresa si sekretari i përgjithshëm. Kastrioti dhe Gjoni Guri nga Laçi janë arrestuar në Kruj për vjedhjen me armë të një banese në fshatin Bred. Dyshimet e policisë janë se Xhaxha e Nip janë autore dhe të disa vjedhjeve të tjera të ndodhura po në këtë zonë. Xhaxha e Nip nga Laçi merrnin pushkën dhe dilnin e vidhnin bashk. Rasti fundit ishte në fshatin Bred të Krujës. Në nënkërcënimin e armës u futu në banesën e një 40 vjeçari ku morën sende të ndryshme me vlerë. Disa orë më pas, Kastrioti dhe Gjoni Guri, përkatësisht 38 dhe 22 vjeç, përfunduan në pranga. Policia e Krujës u gjeti edhe sendet e vjedhura, bijuteri, mjete pune dhe një set kamerash sigurie që u sekuestruan bashkë me pushkën që përdornin gjatë vjedhjeve. Për nga skema që përdornin, dyshimet e policisë janë se Xhaxha e Nip mund të jenë autor të disa rasteve të vjedhjeve kryesisht në zonën e Krujës dhe Kurbinit. Me këtë dyshim, policia dhe prokuroria thonë se po vazhdojnë hetimet. Javët e fundit në vend janë shënuar disa raste të grabitjeve me armë dhe maska, ku në shënjestër kanë qënë biznese dhe banesa ku jetojnë të moshuar me fëmijë emigrant. Të martën një market u grabit nga 4 persona të maskuar në Voskop të Korçës, të cilët ende mbeten të lirë. Ndërkohë, gjykata e Sarandës ka dënuar me 5.4 vite burgi ish efektivin e policisë së shtetit Lavdosh Metaj, i cili shpërndante kokainë në qytetin turistik gjatë kohës që ai ishte në shërbim. Mbante veshur uniformën e policisë së shtetit, por kryente veprimtari kriminale. Ish polici Lavdosh Metaj do të vuaj 5 vite e 4 muaj burg për shpërndarje të drogës edhe gjatë kohës kur ishte në detyrë. Gjyqtarja Suela Gjani e gjykatës së Sarandës e gjeti fajtorish agentin e forcës Shqiponia me këtë veprimtari kriminale dhe e dënoi me 8 vite heqje lirie.
Në apelin e gjykimit të shkurtuar, 39 vjeçari përfitoi ulje në 1/3 të dënimit dhe përfundimisht do të vuaj 5 vite e 4 muaj. Ish polici Lavdo Shmeta ju arestua qershorin e vitit 2021 pas një hetimi disa mujor nga shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat, pas të dhënave se a ish përndante lënd narkotike në ambjentet të populuara argëtimi me muzik në Sarand. Kur u vu në pranga në kushtet e flagrancës, 39 vjeçarit ju kapën 11 doza lënd narkotike kokain. Gjatë kontrollit të banesës së punonjësit të policisë, u gjet dhe u sekuestrua edhe një sasi prej 165 gram lëndë dyshuar si narkotike e llojit kokain dhe një peshore e cila përdorej për peshimin e saj në procesin e ndarjes së dozave. Vitet e fundit kanë qenë të shumta rastet e provuara kur efektiv të policisë kanë qenë të përfshirë në veprimtari të ndryshme kriminale, të cilat i kanë zhvilluar ose mbështetur në uniformën që përfaqëson shtetin. Ndërkohë ende pa u bërë 100 ditësh nga ultimatumi i kryeministrit Rama, duket se Muhamet Rrumbullaku është kujdesur vetë për të bërë përjashtime të punonjësve të cilët kanë shënuar shkelje. Vetëm në 2 muaj 6 efektiv kanë dorëzuar uniformat, ndërsa 3 të tjerë janë në listë për t'u larguar. Që për emërimin të drejtorit të përgjithshëm Muhamet Rrumbullaku një sër përjashtimesh në radhë të policisë kanë mbajtur firmën e tij. Në 2 muaj 6 efektiv kanë dorëzuar uniformat blu, e ndërsa për 3 të tjerë, Rrumbullaku i ka dërguar në drejtorinë e standardeve ku mësohet se AMP ka kërkuar përjashtimin e tyre. Pierin Lazri, i cili ka mbajtur detyrën në shefit të komisariatit Puk, ishte i fundi që u hoq nga puna. Pasi denoncimin në media një ditë më parë ku shfaqet shefi i komisariatit në Puk teksa dhunon dhe ofendon një qytetar, drejtori firmosi largimin e tij. Po ashtu rasti më flagrant ndodhi me 16 tetor ku efektivi i policisë rrugore u kap në Turqi pasi akuzohet për trafik ndërkombëtar droge. Florence Biceri, edhe pse vijonte detyrën si punonjës i policisë së qarkullimit, në të njëjtin kohë kryente edhe aktivitetin e paligjshëm. Sipas burimeve pranë drejtorisë së përgjithshme, Rrumbullaku po përgatit një sër ndryshimesh në listën e të cilët në shënjestër janë shefët e komisariateve dhe të drejtorive. Javën e ardhshme, ai ka thirrur një takim me të gjithë vartësit për të bërë një analizë që pritet të finalizohet me ndryshimin e strukturës. Asnjë person deri tani nuk është vënë pranga pas operacionit të policisë spanjolle, por edhe autoriteteve shqiptare në disa call center, nga ku dyshohet se janë ngritur skema mashtrimi online të qytetarëve kryesisht spanjoll. Të gjithë të shoqëruarit janë liruar, ndërsa po kërkohen organizatorët e kësaj veprimtarie. Operacioni përbashkët mes policisë spanjolle dhe asaj shqiptare në call centrat e dyshuara për mashtrime online përfundoi pa të arrestuar. Të gjithë të shoqëruarit në Vlor u lanë të lirë pasi u morën në pyetje në policinë lokale. Edhe në Elbasan, ndërkohë nga ku nisi operacioni, konfirmohet se askush nuk u gjend në ambientet ku dyshohet se ka funksionuar një call center. Një ditë pas ndërhyrjes policisë, ambientet e kontrolluara ishin të mbyllura. Puna e hetuesve tani është përqendruar në zbulimin e skemave të mashtrimit dhe personave të përfshirë. Për këtë, ekspertët kanë tashmë në dorë kompjutera dhe prova materiale të tjera të sekuestruara në ambientet ku ushtronin aktivitet kompani call center. Operacioni i Guardia Civil Spanjolle, mbështetur nga policia e shtetit dhe në ndrejtimin e SPAK-ut, u zhvillua thuajse në një kohë në Elbasan, Tiranë dhe Vlorë. Kontrollet mësohet se u kryen në kuadër të një hetimi të përbashkët, detajet e cilit nuk janë bërë të ditura. Mashtrimin online përmes call centerave me bazë në Shqipëri është një shqetësim që e kanë ngritur pranë SPAK-ut disa vende anëtare të Bashkimit Evropian. Ndërsa Algerd Belulaj, i cili ka denoncuar skandalin e drejtorit të doganave në Fiera Lind Lagji, është kthyer tashmë në shenjestër të këtij të fundit, prej të cilit thot ai rrezikon jetën. Belulaj mes të tjerave thot se nga kërcënimet ish krye doganiri po përgatit eliminimin e tij duke pretenduar madje se autori i porositur për vrasjen ndodhet aktualisht në burg. Ora Investigim ka publikuar dhunën e ushtruar nga drejtori i doganës së Fierit Arlin Lagji ndaj shtetasit Algerd Belulaj, pasi ky i fundit ka zbuluar se bashkëshortja e tij kishte lidhje paralele me drejtorin e doganës. Më më dinë më para, se nuk do kem, do të bëj fela, jo do të fela, kështu që kur dalësh nuk e thit të drejtë mishi, që të mendosh do një duke si Arlindi. Pas publikimit të këtij skandali ka qenë një menjëhershëm reagimi i drejtorisë përgjithshme të doganave, duke shkarkuar nga detyra zotin Lagji,
por kërcënimet nga ish drejtori doganës nuk kanë të ndalur. Me anë të një skenari mafioz, ai shprehet se Algerti do të paguaj shtrenjë denoncimin publik që bëri, ai do të vritet nga një person që ndodhet në burg. Madje, i dënuari ka filluar të bëjë telefonata nga burgu për eliminimin e Algert Belulaj. Është duke kërkuar nga burgu me telefona. Pam, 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 pam. Me sa duket, publikimi këti skandali nuk ka prekur vetëm drejtorin e doganës, por të implikuar janë edhe personat të tjerë. Si pas zotit Lagji, në këtë loj, janë futur personat të tjerë të rezikshëm. Janë futur personat të tjerë e loj, kupton që janë njërë shumë rezikshëm, një që sot kanë shtetin në në këmë, dhe për kërkojnë që sot kanë shtetin në në këmë, dhe për kërkojnë. Gjuha e kërcënimit nuk ndalet me kaqë. Plani B për eliminimin e Algertit është një tjetër vrasës. Sipas ish drejtorit të doganës, ky person që ka vënë Algertin në rreth të kuq, ka kryer edhe një tjetër vrasje të bujshme në Fier. Vrasë. Ka vrarë. Çun. Mos u gomo në sy. Ish vrasës. Për mua të vret. Është shoku im, është vllai i Çunshit, ka shkuar të tjetër tjetër. I ndodhur para kërcënimeve me jetë, Algert Belulaj është larguar nga Fieri. Pasi e mbyll skenarin për vrasje, ish drejtori i doganës merr guximin të flasë në emër të televizionit Ora News. Gazetari si ka thënë që unë jam fshehur, ka thënë kërkoj ndihmë. Çfarë ndihmë kërkoni? Po bëni ta thënë. Publikimi këtyre fakteve tregon se televizioni Ora News është dhe do të jetë në çdo moment në krah të qytetarëve që kërcënohen nga zyrtarë të veshur me pushtet. Në ditën në vijim, Ora Investigim do të publikoj fakte të tjera tronditse në lidhje me emra të rëndësishëm të politikës e mëgjër që mbështesin persona shantazhues dhe me rrezikshmëri të lartë. Ndërkohë, parlamenti është rikthyer sherrëve të përjavshme edhe fjalorit të pakursyer me etiketime fyese ndaj njëri tjetrit. Opozita nga njëra anë akuzoi qeverinë për tjetër afer me portin e Durrësit, ndërsa Rama i konsideroi si deputet të shitur. Kërkesa e majorancës në kuvend për të miratuar me procedurë të përshpejtuar zhvendosjen e portit të Durrësit dhe ndërtimin e vend qëndrimit të jahteve si dhe të investimeve në zonë ka sjell debate në sallën e parlamentit. Engeled Alibeja në nisje të punimeve konsideroi projektin si aferën më të madhe korruptive. Kan asgjë para kësaj afere, po që ekonomike deri tani. 2 miliard e 100 milion euro minimalisht. A ka patur një procedurë të thjesht konkurruese që zemrën e Shqipërisë, zemrën e Durrësit, portin e Durrësit të mund t'i afrohej dikujt i cili të ofronte më tepër para se sa kaq? Por në përgjigje të tij reagoi kryeministri Edi Rama, i cili ndër të tjera kërkoi respektimin e investitorit. Është një kontratë ku shteti shqiptar merr pjesë me aksione. Qëndrimi i tij solli reagime të opozitës dhe në përgjigje dhe tonet e kreut të qeverisë. Ju jeni ca të mbaruar, nuk keni as fe, as adhe, as din, as iman. Merri në përgoj dhe akuzoni për pazar, e akuzoni për aferë një personalitet dhe një kompani nga më të mëdha e botës. Edhe mos bërtiti gjeldeti peqinit, d'akord? Ju jeni paguar me para ruse për të rrëzuar qeverinë e vendit tuaj. S'keni as sy për të parë, as vesh për të dëgjuar. Ju jeni bedel. Ka shumë rëndësi kjo. Kjo. Ale, mos drejto dorën, ti po thitem mba. Sepse kujta drejton dorën? Ai qëndro aty tash dhe zbato rregullore. Nuk kuptoni fare as pse jeni këtu, as çfarë bëni këtu dhe as pse doni të jeni këtu. Ngritën çadrën, vafën, ku ju si dele shkonit për ditë, mblidheshit atje edhe blegrinit sa ju ha dora e sa ju mban ajo gojë që e keni komplet të shkëputur nga truri. Do dilni si çhyt, kastravec, sulmoni si llazore të marra, të mbedhura rrugve në përlagje që kanë humbur shpinë. Rama nuk harroi të shigjetonte edhe Berishën. Ti e vetëm një gojë që vazhdon jeton duke bërë atë që ke bërë qysh se ke hyrë në këtë parlament, bishtin e non gratës.
Pas një fjalimi rreth 40 minutash, Alibeja e tërhoqi vëmendje për fjalorin e Ramos, por kërkoi edhe një herë transparencë. Nxir letrat, bëj transparencë. Zonja kryetare, ju nuk e patët guximin gjatë kohës që nxirte të gjithë këtë fjalor i cili ndyn gjithë këtë parlament, ti të rishni të vëmendjen. Ndërhyrja nuk solli ndryshim të qëndrimit të kryeministrit, i cili këtë herë paralajmëroi edhe Ervin Salianin, për të cilin në gjykatën e apelit po shqyrtohet çështja babale. Ti bëj kujdes, shiko proceset që ke. Se jo nuk kërcënoi fare. Nuk kërcënoi fare, po nuk ishte këtu. Ndërsa kryetaria e kuvendit argumentoi se pse nuk mund të ndëshkojë Ramën. E nisët me ofendime në fjalën tuaj dhe rregulloria e kuvendit po ashtu nuk parashikon të folurit nga vendi edhe ofendime nga vendi. Largimi i kryeministrit nga kuvendi solli edhe mungesë interesimi për diskutimin, ndaj edhe salla debateve u duke boshatisur. Ndërkohë kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka bërë akuzat të forta ndaj kryeministrit Rama për projektin e portit të Durrësit. Sipas Berishës, bëhet fjalë për një afer që bashkon Ramën me Vučić, por edhe Lukashenko. Marveshja e portit të Durrësit, e cila u miratua në kuvend në mënyrë të përshpejtuar, u prit me akuzat të forta nga kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha. A i tha se kryeministri Rama po kryen aferen më të madhe korruptive që ka njohur shteti shqiptar. Nga foltorja e kuvendit, Berisha u shpre se Edi Rama në bashkëpunim me presidentin serb Vučić po shkatërrojnë portin e Durrësit për të mbushur xhepat e tyre. Dubai i Edi Ramës në Durrës është mega afera më e madhe sot në Europë. I një njeriu që i shkatron vendit të tij për të mbushur xhepat dhe për interesa strategjike të Aleksandr Vučić, portin miravjeçar. Jashtë foltores, Berisha dha të tjera detaje për këtë projekt. I mori të gjitha amari Edi Ramës, kështu që faktikisht ndërtues të vërtet janë bratja Karić, vëllezrit Karić. Këtu del edhe një nga lidhjet më të fuqishme të Edi Ramës, i cili ka për flamurin e Beogradit, ka për atë dhe të vërtet Serbin, ka për Zot parat që vjedhë së bashku me Aleksandr Vučić. Afere e djegësave me 420 milion euro është asnjë e dhjeta e aferës shumë miliarde të portit të Durrësit. Zgjidhja e vetme sipas Berishës do të jetë protesta e 12 nëntorit, ku fjalën dhe ligjin do ta kenë qytetarët shqiptar. Ndërsa deputeti demokrat u paraqit sot në gjykatën e apelit ku zhvilloi gjyqi ndaj tij për çështjen babale, por seanca gjyqësore është shtyrë për herë të katërt për shkak se mungonte avokati i gazetarit Jetmir Oldashi. Më herët pasi doli nga salla e parlamentit, Saliani deklaroi se kjo është një çështje e stisur nga Rama dhe kjo është edhe arsye se pse ai e kërcënoi sot në kuvend. Se si kryeministri nga foltorja e parlamentit mendon se më kërcënon duke përmendur një proces gjyqësor që ka hapur vetë dhe nis vetë dhe duket që kujdeset vetë sepse e dinte kryeministri që kisha proces sot, ndërkohë që vetëm para pak minutash, rreth 20 minuta pasi kryeministri e bëri këtë kërcënim, gjykata e apelit solli njoftim, besoj ka sjellë edhe për ju të medias, duke thënë që për kërkesa të njëjta procedurale që ka ndodhur përpara, duke ndjekur një standard tjetër për të shqyrtuar një kërkesë të një prej avokatëve për të cilët nuk kam as dieni, unë do të jem në proces gjyqësor edhe sot nëpërmjet